Parlamenti iraken ka kompletuar qeverinë e re të vendit duke miratuar emrat e ministrave të brendshëm dhe të mbrojtjes pas disa javësh shtyrjen. Mohamed Salem Gaban, me etni shiite, u caktua ministri i brendshëm, ndërsa Khaled al-Obedi, sunit, u konfirmua në krye të dikasterit të mbrojtjes. Votimi parlamentar i dy ministrave do të sjellë një lehtësim si brenda dhe jashtë Irakut, pasi shënon zhbllokimin e ngërshit disa javor, deklaroi redaktori i çështjeve arabe të BBC-s Sebastian Asher. Një kabinet i ri dhe më gjithë përfshirës shihet si një hap i rëndësishëm përpara në luftën për frenimin e militantëve të ISIS, sidomos mes minoritetit sunit iraken. Kryeministri më parshëm Nuri al-Maliki u detyrua të doriqi në muaj ngushtë pasi arabët sunit dhe komunitetet kurde akuzuan administratën e tij për ndjekje të politikave sektare. Qeveria e re e udhëhequr nga Haider al-Abadi u betua më 8 shtator, dhe ajo ka dy zëvendës kryeministra, një sunit dhe një kurd. Postet kyçe të ministrit të brendshëm dhe atij të mbrojtjes nuk ishin plotësuar deri këtë të shtunë me emërimet e mëparshme të zotit Abadi që ishin hedhur poshtë nga parlamenti.